Me vjetra student, qytetar dhe përfaqësues të institucioneve publike kanë dhuruar gjak ditën e sotme pranë Bankës së Gjakut në Korçë. Një iniciativë e tillë është ndërmarrë në kuadër të ditës botërore të dhurimit të gjakut, edhe me ndihmën e kryqit të kuq Dega Korçë, përfaqësues të cilit, duke vlerësuar si mjaft të rëndësishme dhurimin e gjakut për të shpëtuar jetë, janë organizuar së bashku me një grup studentësh për të dhuruar gjak. Sot është dita ndërkombëtare e dhurimit të gjakut. Ne sot jemi bashkë me studentët e Fanolit për dhurimin e gjakut. Është një ditë që jo vetëm me studentët, po të gjithë qytetarët ose bizneset afrohemi për të dhuruar gjak sot. Kuptohet motoja tonë është kush dhuron gjak sot shpëton jetë nesër. Interesimi deri tani ka qenë shumë i lartë. Presim dhurimet në vazhdim. Mjekja Viola Bezhani tregon se kërkesat për dhurimin e gjakut janë gjithnjë e më të mëdha, ndërsa për ditën e sotme duhen falënderuar të gjithë ata qytetarë të cilët kanë dhuruar gjak, duke e parë këtë si një ndihmë mjaft të rëndësishme për shpëtimin e jetës. Në fakt kemi pasur një përgjigje shumë pozitive nga të gjithë. Kemi pasur studentë, kemi pasur edhe institucione, qendra shëndetësore na kanë ardhur, kanë marrë pjesë. Ne sot jemi vërtet shumë falenderues për të gjithë ata që marrin pjesë në dhurimin e gjakut, po dhe të gjithë ata që japin një mesazh për dhurimin e gjakut. Kërkesat gjithmonë i kemi të mëdha, ndoshta jo ne si rreth, por ato shkojnë edhe për fëmijët talasemik që marrin trajtim në Tiranë ose në Lushnjë, ku janë edhe më shumë. Gjatë gjithë ditës së sotme, por edhe në vazhdim, Banka e Gjakut në Korçë është e hapur për të gjithë ata qytetarë, të cilët nëpërmjet dhurimit të gjakut dëshirojnë të kryejnë një gest human, duke shpëtuar jetën e dikujt që mund të ketë nevojë për një si gjaku.